أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم. Falënderimet dhe lavdrimet tona I takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, I cili na krijoi në formën më të bukur, na udhëzoi në fenë e vërtet dhe të vetme të pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërafyes dhe na e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona të përzemërta qofshin mbi vulën e pejgamberisë të dërguarit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Amin. Gjemati nderuar, ne si musliman që jemi, Allahu Gjeleshanuhu na obligon që të gjithëve të bëhemi pengesë për të keqen, ta pengojmë gjithë bashkarisht të keqen dhe ta ndihmojmë të mirën, të bëhemi qelës që hap dyert e të mirës dhe të bëhemi dry që e mbyll derën e të keqes. Dhe në këtë mënyrë ne e ndihmojmë dinin e Allahut, e ndihmojmë rrugën e Allahut. Feja nuk është vetëm për hoxhallarët që të folin dhe të këshillojnë për ka e mira. Për të folë për të mirë dhe për ta penguar të keqen duhet gjithë bashkarisht ta japim mundin ton dhe secili duhet mundohet në atë vendin, pozitën e vet që ta pengojë të keqen. Hoxha prej xhamie, arsimtari prej bankave shkollore, baba dhe nana në dhomë me fëmijët e vet, ai punëtorin punën e vet, ai tjetrin punën e vet, secili duhet mundohet në atë vendin ku është që ta ndërpreje dhe ta pengojë të keqen. Sepse një vend I cili e miraton të keqen, nëse një vend pajtohet me të keqen dhe normalizojnë të keqen, ai popull do ta meritoje dënimin dhe idhnimin e Allahut. Çdo popull në historinë të kaluar, se neve mduket na u kanë bërë si monoton çështjet e tregimeve dhe tregimet I ngjojmë vetëm për të kalu kohën. Dhe shpesh disa kur ju flet për historinë e pejgamberëve, disa bila ankohen hoxhallarët folin për pejgambert. Po për ka dënë të folin hoxhallarët për lepabrenën? Kanë dënë të ta përmendin si shembull. Allahu në Kur'an na I ka përmend pejgambert. Po pse na I ka përmend tregime, pralla, masalla, për çka? Jo xhamat. Tregimi shërben fëmin për ta vënë gjumë, ama të madhit kur I tregohet nuk është për ta vënë gjumë, po për t'ia qit gjumit, për ta zgju dhe për ta refresku trunin e vet, që ta kuptoje misionin e ardhjes ti në dynjë. Nuk është në rregull një njeri t'i boje 70 vjet, 80 vjet, të vije, t'jetoje, të përfundoje e mos e dije pse ka jetu. Pse rove atëherë? Pse harxhove ajër dhe bukë 70 vjet, nëse nuk e din pse ke ardhur në dynjë? Nëse se kuptojmë qëllimin e ardhjes tonë në dynjë, atëherë kot se rrojmë. Dhe nëse ne e lexojmë Kur'anin vetëm për të kaluar faqet, nëse ndëgjojmë mësimet e Kur'anit vetëm sa për ta kaluar në teravie, atëherë kot na u ka bë si fiksim të fkasim hoxhallar, të bëjmë misafir, ta fkasim atë hoxh, ta fkasim këtë hoxh. Po ti e kënaqe me hoxhën tënd, po tash bish tjerë. Pse këto mësime nuk janë nevojshme? Pse I mësove këte e ke nis ti bësh e tash duhet tjera? Neve na ka hin krye që vetëm dëgjojmë, ama jo të punojmë. Prandaj lypim shumë hoxhallar të dëgjojmë. Se të kishim punu si pas njani që na fol berëm. Njanin hoxh ta dëgjojmë si duhet, njanit hoxh që ja marrim mësimet si duhet. S'do të kishim pas nevojë për tjerët. S'do kishim pas nevojë të shkojmë andej e këndej, fkate ket, fkate atë. Nuk do kishim nevojë. Pse? Dhe ishim të mjaftueshëm me ligjëratat të cilat I mësojmë. Ama jo, na u kanë bëu edhe dersat mbështetur ndëgjo hajde e ne sondin I teravi. Po,
Tha hoxha një sen. Gjithë tha, se mora vesh, pse erdhe atër? Kështu që duhet si musliman të mundohemi ta gjallënojmë këtë tru, ta hapish këtë tru pak të mësoje diçka të reje, të marrë diçka të reje. Albert Einstein, një shkencëtar i madh, thot, 2 sende nëse nuk i hapën, nuk vashe hajrin, trunit edhe podobranit. Nëse nuk i qelen, nuk i hap, s'ki e hajrë pja saj. Këcem pi baloni se hape parashutin, nuk jashe hajrin, bie posh mbytësh. Qashtu edhe trunit, nëse nuk e hapën, nuk e qel, nuk jashe hajrin. E ne duhet këtë trunit që e kemi ta shfrytëzojmë, të marim mësim, pse Allah në e përmen në Kuran popujt e përparshëm, pse Allah në Kuran në tregon se u kanë shkatru popujt e përparshëm, po u kanë shkatru se e kanë miratu të keqen, e kanë pa të keqen të u përhap, e gojen e kanë mbyll. Si i qujti këtë kategorit njerëzve pejgamberi a.s. Shejtan me mec. Pse shejtan me mec? Se e shet keqen frigët a hape gojen. E shet keqen të u ban, nuk e qel gojen as në shpit vet, as djalit si fol, as vajzës si fol, as grues, kërkujt nuk ja prishën. Ki u ka bo liberal, ki u ka bo demokrat, kërkujt si ja prish qefi. E xhamat, kjo nuk është një mentalitet i muslimanit. Kjo është një mentalitet ateistësh të cilët dojnë të shkatrojnë familjen e muslimanit. Të e mbjell mesin ton, kinë se liberalizim është ti, bëjsh këtë qefët fëmijës, shka të lipe, shifni shka hek përendimi. Që kjo teori që fëmijëve duhet t'ju ipën këta drejtët, fëmijëve duhet t'ju bot këta qefët, shife përendimin. Qashtu i shtien kryt e përendimorve, tash përendimorët shumica jonë në për shtëpit pleqve. Pse? Se i kanë qitë për shpije. A jeti apo qefin? Po, qefi ati është e trije vetë me gruën e vetë të shpija. Babës e nanës një shkelm hajtë për jashko në shtëpit pleqve. E që kjo, a do t'ja bësh këtë qefët? Po, qefi i fundit është që ti kjeta pagush mas shtrejti. Se qefi i fundit ati dhe jese të roje vetë me gruën e vetë shpi, e ty mës të t'kese para hundve ati ti pengojsh t'ja zonë shkamët. Hajde, dil, s'ki e shka lypën shpi, shkon doma tje. Po të ne hala nuk ka nis, kadal dhe vije dhe të ne. Me si jemi të i marë keq ka në i bje përendimi edhe që ato. E kjo është kur normalizohet gjemat e keqja. Drogën, hala e kemi dishka si urejtja, apo si cili që ti thush drogë, si cili e ka një para gjykim, si cili thot keq është, po, është e keqe. Si cili print e ka gajlen fëmija me jamare drogën, si cili print e ka gajlen fëmija me si punoj dishka me drogë. Po pse të droga jemi të ashpër, e të duhani, të cigaria jemi liberal? Pse të cigaria jemi qash demokrat? Shkon nga për kafet e Sarajt, i shef fëmija, baba ka një anë për cigare, fëmija i vetë 10 vjetë ka anë tjetër. Liberales, ja ka dhënë drejtët fëmijës, fëmija në karshi të pi cigare. Qfar mentaliteti, oke, shka jetë e mendu se jetë e bon? Qka jetë e tregu me atë? Dhe me këti u paske bot dikushi? Jo, bashkë atër ti e tregu se i e kërkushi. Te ja dhonë haramin fëmijës tënë, më mendo se i e bot dikush. Pse ti a lejon fëmijës tënë boje haram, boje gjynahe, më mendo se i e bot print i mirë. Ti e bot print i cilin ditën e gjikimi dhe apshlogari para Allahut, se si e ke edukuat fëmijën tënë. Si mund është që a lejojsh fëmijës tënë ta mare haramin? Ta boje haramin para syve tu. Qfar prindi i atër nëse e lejon fëmin para syve të ta boje haramin? Po nësaj para syve ta bon, para mendojmë bas shpine qka të bon. E që kjo është kër jemi normalizu gjemat me të keqe. E keqja na duket më normal. Sendet na duken ta mome, po kejt e bëjnë. Po se e bëjnë kejt gjemat, a pa tjetër kejt duhet ta bëjmë edhe ne. Po nëse në ditën e gjykimit kejtë të shkojnë për në gjehnem, a të kjesh qefe dhe ti shkojsh gjehnem. A të të vjedhe ty mirë ta marsh udhën e gjenem live. Kur që u thuët asaj turmës madhe, hajda, do ishin dynjat rojni salamadi, hajde në gjenem tash. E a ditë dhe thush, valla o zot, pa ka për mundësi pak, une mës shkoj me këto. Tash e zgjedhen. Në këtë dynja e zgjedhen cilën tajf dhe i është. A i është me gjenet lit edhe jesh me gjenem lit. Tash e zgjedhen, jo në ditën e gjykimit. Ditën e gjykimit edhe faraonit dhe dojet këtheje. Edhe faraonit dhe je se
i pendume dhe i ram pishmon. Edhe Hitleri e Netanyahi e kret zullumqarët e diktatorët e dynjas, kur të dalin botën tjetër, di bim pishmon, kret të kien qeft të kthejnë mos shkojnë për në xhenem. Ama nuk ka dit mundësi për të kthy. Pse? Se në këtë dynja e ke zgjedh cilën udhë dhe marsh. Tash e zgjedhën udhën. Tash është ajo ku dahën udhë. A ndjatha të bajt. E jo në ditën e gjykimit. Ditën e gjykimit më u kam shel puna. Ditën e gjykimit çka ke zgjedh në këtë dynja, atje kje të akorish. Këtu e ke mbjella gje e korën. Nuk mundesh kur të vije koha e 7 muj, 8 muj, halkit korin, ti atëherë ta marrësh grunin ta mbjellish. Ato halkit janë te korë, ki atëherë ka marrë të mbjelle. Po ku ke kohën ti me e kohë? E që kështu është ai njeri që mendon se në ditën e gjykimit të ktheje, di boje punët e xhenemlive, do shkoje mbas shejtanit, di boje këtë haramet e qefët e dynjas, e kur shkoje në botën tjetër, o Allah du nga pejgamberin xhenetin Firdaus. Ja be, po ne çka hakatim këtu kote kote hakatkim. Ne çka falim, ne çka e dojmë kohën për të falë kote kote, ti shkon diskoteka, rrina për haram, shkon kazino, shkon zina, shko atje, shko këtu, e në fund ti barabar me pejgamberin. Barabar me që ka vrosh shahid e ka thonë jetën për Allah, bashk me ati cili pasunin e je për Allah. Po ka mundet ti është bashk me ta? Nuk mundet bëfmi barabar xhamatin dërumë. Pra ndaj në këtë dynja puno, këtë dynja është për të mbjell, e në botën tjetër është për të korë. E mësë të vje koha që kur dalim para Allahut, a ditë kur do t'i korim punët, ti thush, o Allah, mund t'asht të mbjelli. Ska mo ko, ska mo mundësi, a ditë ke bo, qka ke bo. Merë qka të marsh në market sa i e për para, kur të mbrisht e kaca, a ti kucatën vetëm, o ska mundësi të bësh zgjedhje. A ti vetëm kucatën. E në këtë dynja i e të mledh materialin, qka jom të marë, mbush e kolicën. Ama kur të dash të kaca a dit, gjdo sën dë matët. E dhe shohëm se sa dhe dale. E inshallat në dalim pun të mira të randume. Të jim pun të mira ma rand, e jo të në randën gjynahet. Se a i cili do të keset rand peshorën e gjynaheve, fundin do të keset keq. E këtë mësim duhet ne si musliman të marim gjematin dërum. Se Allahun Kur'an na tregoj për popujt e përparshëm pse u shkatrun. U shkatrun se kishte një grup që e bojshin haramin, e grupi tjetër i shifshin të bo haram, e nuk i ndalshin. Njëjtë kështu ishin edhe Beni Israilet, jahudit e kohës Musës a.s. Që ato jahudit e flisht sot që e derdhin gjakin e muslimanve. Që këto jahudi Allahu i përmen Kur'an, në surën Maide në ajetin 78 dhe 79, ku thot Bismillahirrahmanirrahim, lu'ina alladhina kafaru min bani Israile ala lisani Daude wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allahu xhaleshanuhu tregon se Bani Israilet i mallkoi thot Davudi dhe Isa alayhis salam. Jahudit gjemat janë të malkum, se e ka malku edhe pejgamberi Davud a.s. që ka qenë edhe mbreti atyne, edhe pejgamberi atyne. Po edhe si mbret e si pejgamber përsëri rangel me atë milet flisht. Njëjtë rangel edhe Isa a.s. Dhe çdo pejgamber që ishte te Beni Israilet rangel. Pse? Se çfarë sorte jon. Edhe sot e kësaj dite shohim se çfarë sorte jon. Sortë që bie ngel me to. Këtë dynjaja ka rangel, këtë dynjaja nuk din çka ti bëjnë. Si cili hakatën ti boje presion, ata përsëri vazhdojnë me vrasje dhe mbytjet fëmijëve të pafajshëm, njerëzve të pafajshëm. Ky millet është i mallkuar prej gjuhës pejgamberëve. Pse? Sepse ata vazhdojshin gjunahe, vazhdojshin mëkate, po ashtu kishin ardmitsi të hapët ndaj fesë, po edhe nuk e pengojshin të keqen. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Nuk e ndalojshin njëri tjetrin nga të këqija që i bojshin. E shifshin njëri tjetrin punë të këqija, ama nuk janë ndalshin të keqen. Nuk janë ndalshin ati që e shifshin të bo keq, ti thotë ej keq je të bo. E ai i cili e shet keqen dhe nuk e pengon të keqen, është barabart me ati cili e bën të keqen. Më mendojmë se ne që e mbam gojën mshel,
jemi më të mirë sa ata që janë të bëjnë të keqë. Ne që e mbajmë gojën mshel, jemi beter atyne që i bëjnë të këqijet. E shet dikandin të vjedh, nuk i thot se vjedh, edhe ti e njëjtë si kuraj. E shet punëtorit e bo mashtrim, nuk e ndalën, edhe ti e si kuraj. Pra çdo njani cili e shet keqen dhe nuk mundohet ta ndaloje, është njëjtë si kur ai cili e bën. Allahu na e përmirësof gjendjen xhamatin nderuar. Allahu na e boft mundshme që të përfitojmë prej nasihateve, përfitojmë prej ligjëratave, përfitojmë prej mësimeve kuranore. Kuranin, historinë e pejgamberëve, ta kuptojmë si mesazh që duhet ne ta rregullojmë jetën tonë. Jo t'i ngjojmë vetëm si tregime, por edhe të marrim mesazhe se Allahu nuk na kallëzoi tregime në Kur'an, po na kallëzoi tregime që ta rregullojmë jetën tonë. Inshallah ta rregullojmë jetën në bazë të mësimeve kuranore dhe inshallah Allahu Teala na bëhet mundshme jetën tonë ta kemi Kur'an dhe vdekjen tonë ta kemi me Kur'an. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.